Ne tani kemi trajtuar rrethanorin, kemi mësuar se ç'është rrethanori, nga se varet ai dhe llojet e tij. Kemi mësuar rrethanorin e kohës dhe të vendit, ndërsa sot do flasim për rrethanorin e shkakut. Rrethanori i shkakut tregon shkakun e kryer së veprimit. Për të gjetur rrethanorin e shkakut, ne e gjejmë anë të pyetjes pse. Nëse shprehet rrethanori i shkakut, ai shprehet me ndaj folje, e vetmja ndaj folje me të cilat shprehet është pse. Për shembull, pse shkove në shkollë me vonesë? Pse është rrethanor shkaku. Gjithashtu rrethanori i shkakut shprehet me emër me parafjalë. Për shembull, syt po i digjnin prej tymit. Pse po i digjnin syt prej tymit? Prej tymit, pra është shprehur me emër parafjalë, ku prej është parafjalë e rasës rrjellore. Gjithashtu, rrethanori i shkakut shprehet me grup emëror. Me erdhi keq nga i qëndrimi i pahishëm. Pse me erdhi keq nga i qëndrimi i pahishëm? Është shprehur me grup emëror. Gjithashtu shprehet edhe në formë të pashtjelluar, po në radhë të parë, le të përsërisim format e pashtjelluara foliore, të cilat janë përcjellore, pjesore, paskajore dhe mohore. Rrethanori i shkakut shprehet me përcjellore. Për shembull, duke kënduar e duke folur, ata nuk e pan fare pellgun. Pse nuk e pan fare pellgun? Duke kënduar e duke folur, pra në këtë rast shprehur me përcjellore. Gjithashtu ne kemi dhe rrethanorin e qëllimit, i cili tregon qëllimin e kryerjes së veprimit. Me se shprehet rrethanori i qëllimit? Ai shprehet me ndaj folje dhe shprehet me të vetë me ndaj folje. Pse? Përse? Përse nuk i bëre detyrat? Pra, ndaj folja përse është në funksionin e rrethanorit të qëllimit. Rrethanori i qëllimit shprehet dhe me emër me parafjalë. Për shembull, ata shkonin në pyll për dru. Përse shkonin në pyll për dru? Në këtë rast shprehur me grup, pra me emër me parafjalë, për dru, ku kemi një parafjalë të rasës kallëzore. Gjithashtu e shprehet me grup emëror. Ai shkoi në atë qytet për qëllimet e tij. Përse shkoi ai në atë qytet? Për qëllimet e tij. Është pra rrethanor qëllimi shprehur me grup emëror. Gjithashtu shprehet me formë të pashtjelluar, nëse rrethanori i shkakut shprehet me përcjellore, rrethanori i qëllimit shprehet me paskajore. Ata shkonin në bibliotekë për të lexuar. Përse shkonin në bibliotekë ata? Për të lexuar. Duhet të themi që rrethanorët janë gjymtyrë të lëvizshme në fjali, zakonisht vendosen pas foljeve dhe varen gjithnjë nga gjymtyrë të shprehura me folje.